Një dron detar ka goditur një anije kargo që transportonte naftë ruse në detin e Zi, duke shkaktuar një shpërthim të fuqishëm pranë ngushticës së Bosforit. Lajmi u konfirmua nga ministri i transportit të Turqisë, i cili deklaroi se incidenti ndodhi në orët e para të mëngjesit të sejntes. Anija Altura e regjistruar në flamurin e Sierra Leone, po transportonte rreth 1 milion fuqi naftë. Goditja preku dhomën e motorit dhe shkaktoi shpërthim të fuqishëm, ndërsa anija ndodhet aktualisht në seksionin e Bashkimit Evropian dhe të Mbretërisë së Bashkuar. Autoritetet turke njoftuan se të 27 anëtarët e ekuipazhit janë jashtë rrezikut për jetën dhe se roja bregdetare është dislokuar menjëherë për të monitoruar situatën dhe për të parandaluar ndotjen e mundshme të detit. Ngushtica e Bosforit është një pikë strategjike ku çdo ndërprerje mund të kenë ndikim të drejtpërdrejtë mbi furnizimet energjetike të Europës dhe lindjes së mesme. Situata mbetet kritike edhe në vendet e gjirit. Në Abu Dhabi, 2 persona humbën jetën dhe 3 të tjerë u plagosën pas rrëzimit të mbetjeve të një rakete balistike. Sulme të tjera me dron janë raportuar në Arabinë Saudite dhe në Kuvajt, ndërsa autoritetet në Bahrain kanë urdhëruar banorët të qëndrojnë në strehime pas shpërthimit të zjarreve dhe mbetjeve të raketave. Analistët e sigurisë paralajmërojnë se këto zhvillime shënojnë një përshkallëzim të ri të konfliktit rajonal, i cili mund të ndikojë drejtpërdrejt mbi tregjet globale të naftës, transportit detar dhe të stabilitetit ekonomik në rajon. Ekspertët e energjisë theksojnë se çdo pengesë në ngushticën e Bosforit mund të rrisë edhe më tej çmimet globale të karburanteve, si dhe të ndihmojnë në tensionet e marrëdhënieve ndërkombëtare. Ngjarja e fundit konfirmon shqetësimin e vendeve perëndimore për sigurinë e rrugëve detare dhe nevojën për koordinim ndërkombëtar për të mbrojtur transportin e naftës, duke parandaluar krizë energjetike dhe rritje të çmimeve për konsumatorët në mbar botën.